tham që është një ndërmarrje e vështirë, por shumë e rëndësishme për Kosovën. A mund të dim se si lindi kjo ide? Ideja ka lindur qysh herët, edhe është mirë që ideja për këtë ka lindur pikërisht këtu nga Tirana, ka lindur nga njerëzit të cilët kanë drejtuar shtetin. Është një ide e hershme. Dikur ka qenë një dikush kur e kanë dëgjuar këtë ide ka qenë një ëndër. Pa kush ka menduar që mund të realizohet, sepse kur është folur për këtë ide Kosova ka qenë një situatë e tjera. Po ja që sot kemi kënaqësinë që jemi në fillimin e konkretizimit të asaj ideje të madhe. Ju e patë prononcimin e kryeministit, si të ka thënë premtimin me kohë që Kosovës duhet të krijohet një korridor, një port në detin Adriatik dhe ne sot përfundimisht kthehemi në Prishtinë me lajmin e gëzuar që kryeministri shqiptar, qeveria shqiptare, vetë shteti shqiptar është i gatshëm të fillojë konkretizimin e ides që porti Shëngjinit izbet në shërbim të ekonomisë dhe popullit të Kosovës, se do të ndihmonte ndërtimin dhe zhvillimin më të tjeshëm të këtij shteti të ri. Zoti ministër, a mund të na thoni me dy fjalë pasi jemi në lajme që përfiton konkretisht Kosova nga dalja në det? Spari, kjo lidhet me rrugën, po mësisht e rruga nuk do të kishte kurva kuptimi ky port, vetë rruga ka sjellë te porti dhe kjo përfundimisht tregon që marrëdhënia Kosovë-Shqipëri kanë kaluar një fazë tjetër. Definitivisht kjo do të thotë për Kosovën nxirret nga izolimi. Kosova tani me plot kuptimin e fjalës ka daljen në deti, që do të thotë shumë për ekonominë kosovare, do të thotë shumë për qarkullimin e njerëzve të madhrave dhe përfundimisht ekonomia kosovare do të vijë në trak krejtë re dhe kualiteti i ndërtimit të sistemit ekonomik të vendit tonë do të jetë këtë ndryshe tash pas fillimit për njëmë në këtë drejtim. Do të jetë një bashkë investim, le të themi, të dy qeverive apo si do të jetë? Ne sot jemi dakorduar me qeverinë shqiptare që të krijojmë një grup të përbashkët ndërministror. Që të përgatitemi marrëveshjen formale ku duhet ta nënshkruajë dy kryeministrat tanë, shpresoj shumë shpejt, ne do të përgatitemi këtë marrëveshje dhe nga aty do të marrin punë dur ekspertët. Janë ekspertët ata që do të detajlizojnë të gjitha nevojat dhe marrëveshjen se si do të veprohet. Po besoj që po, përfundimisht ne do të shkojmë drejt relaksimit dhe të largimit të birokracive të panevojshme dhe shpenzim panevojshme që bën shteti shqiptar dhe kosovar. Siç është fjala e doganave, ju dini që ne kemi dy dogana në Morinë, mendoj që rrethana dhe vizioni i ndërtimit integrim evropian më nuk i doran shpenzime as të panevojshme, kështu që do të shkojmë drejt një unioni ndoshta doganor, pse ju nëse doganerët i kemi në portin e Shëngjinit dhe ju në Morinë. Pra kjo ishte pyetja e fundit që më dogjet. Punonjësit do të jenë kosovar dhe shqiptar? Ideja, absolutisht, kjo parë do të administrohet, po dhe do të investohet bashkarisht. Është biznisi kosovar dhe shqiptar që do të gjenë rrugën e investimeve të përbashkëta. Jo, për punonjësit e kam fjalë. Punonjësit patjetër do të jenë punonjësit përbashkët edhe të shtetit shqiptar dhe kosovar. Besoj, por në fund fundi kjo mbetet ekspertët do të detajlizojnë të gjitha. Ajo që është e rëndësishme, ne mund të themi me plot gojë që nga sot fillon realizimi konkret i kësaj ideje të madhe. Dhe pyetja e fundit zoti Limaj, e cila është më interes për gjithë shqiptarët, a kanë një afat kur përfundon? Apo jemi larg? Jo, tani nuk jemi larg, thash po fillon realizimin konkretisht një projektit. Unë besoj që nuk do të shkoj larg. Projekti tash ekspertët shumë shpejt do dalin, do të ketë një studim fizibiliteti të zgjerimit, të vlerës, të gjitha asaj që ka duhet bërë, por të t'ja lëmë ekspertëve. E rëndësishme është që dy qeverit në aspektin politik kanë hapur rrugë njerëzve, ekspertët i kryjnë punën e tyre dhe pastaj ne këtë do t'ja kthejmë atyre që duhet, biznesit kosovar dhe shqiptar që të fillojnë investime direkte në këtë port.